Të nderuar teleshikues, përshëndetje, nisim emisionin Debati në Channel One. 3 javë më parë, Shqipëria mësoi shefin e ri të shtabit përgjithshëm të ushtrisë. Quhet General Bardhyl Kolçaku dhe unë sot kam kënaqësinë ta kem në daljen e tij të parë publike në studion time. General, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma zoti Qafoku. Është kënaqësi për mua që të jem sot në studion tuaj, siç e thatë, është dalje e parë live në media, pavarësisht se ne kemi qenë direkt ose indirekt në gjithë këto aktivitete, qoftë promovimi, qoftë ceremonia e marrjes detyrës, apo dhe aktiviteti më i rëndësishëm që ishte konferenca e shefëve të shtabit vendit të NATO-s. Megjithatë është kënaqësi veçantë të jem sot me ju. Mua më lehtësohet detyra sot dhe puna ime profesionit si gazetar për shkak të asaj që unë ju njoh shumë mirë dhe nuk e kisha menduar kurrë që urimin tim suksese do ta bëja live. Suksese për në këtë detyrë kaq të lartë. Faleminderit, e vlerësoj shumë. Pyetja e parë, general, për hyrje, sepse unë kam përgatitur një insert që bën fjalë për karrierën tuaj dhe në formë portreti, është që si mendoni, kishi një arsye të veçantë ata që ju përzgjedhën për të qenë shefi i shtabit të ushtrisë? Në fakt, unë kam mbetur i befasuar në këtë përzgjedhje. Natyrisht promovimi në gradën madhore general brigade ishte i pritur, pasi në listë meritën isha vendosur i pari dhe kjo ishte një diçka që pritet, ndërsa emërimi në këtë pozicion erdhi i papritur, por ne ushtarakët kemi moton urdhëro si urdhëron, në kuptimin që jemi gjithmonë të gatshëm për të shërbyer interesat e adeut dhe me këtë rast duhet të falenderoj nga zemra ish ministrin e mbrojtjes, zonjë Mikodeli, kryeministrin Edi Rama, pasi propozimi shkon nëpërmjet kryeministrit, dhe natyrisht presidentin e Republikës zoti Meta, që më besuam këtë detyrë, që është detyra më e lartë në forcat e matosura, dhe është diskrecion në tyre për zgjedhja, por unë i falenderoj, gjë rastin të falenderoj. Do të thënë ju e mësuat vetëm kur të thanë hajde Bardhyl se të kemi bërë shef shtabi? Nuk është paka shumë, nuk ndodh kështu, pra kishte një indicje që ishte dërguar një propozim. Kush e kishte bërë propozimin? Sipas ligjit propozimi bëhet nga ministri i mbrojtjes. Nga ministri, nga tek kryeministri dhe pastaj është vendimarrja e kryeministrit i propozoi presidentit. Do të nuk ishte disa kandidatura kanë fjalën. Ishit vetëm ju? Nuk e di kush ka qenë kandidatura të tjera, por di që emri im u vendos në këtë propozim dhe në fund fare vendimarrja ishte që unë të merja këtë detyrë. Do të thënë ju nuk e dini që pse ata kanë menduar që të bën ju. Ju vetëm vendosur dhon. Unë mendoj që janë disa cilësi karakteristika që duhen për këtë pozicion, që një kushte, që është ditur që do të jesh general me gradë madhore, por janë edhe disa cilësi të tjera, siç është eksperienca, përkushtimi, gjithë përvoja, karriera e mëparshme, por në fundit është në diskrecionin e këtyre 3 vendimarrësve, siç thash, ministri i mbrojtjes, kryeministri dhe presidentit, që të vendosin. Dhe unë i falenderoj edhe një herë tjetër. Unë futem të ata njerëz që jam gëzore shumë Bardhyl që ti je emëruar shefi i shtabit për shkak të asaj që ti njoh mirë, po të ndjekim portretin dhe pastaj kam ato pyetjet e mia që ti mund të drejtohesh dhe një luftë, por nuk e di se si do t'i përgjigjesh pyetjeve. Ta ndjekim insertin. Si u ngrit një yll në ushtrinë shqiptare, nga Roland Qafoku. Më 1 shtator 1982, në shkollën e mesme ushtarake Skënderbej, në Tiranë, në ditën e parë të shkollës, një mësuese thiri një emër: Bardhyl Kolçaku. Sa po dëgjoi emrin, djaloshi 14 vjeçar nga Berati u përgjigj: "Këtu." Mësuesja u prezantua se ishte zysha kujdestare e tij. I caktoi klasën dhe i uroi suksese. Pa e ditur se pas 35 vjetësh, pikërisht ky djalosh do arrinte në maj të ushtrisë shqiptare duke marrë detyrën e shefit të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë. Por që të arrinte deri këtu, Bardhyl Kolçaku i është dashur të kaloj përmes 3 cilësive të rëndësishme. Dëshira e madhe për të bërë ushtarak i Zoti, përpjekja maksimale për të qenë një nxënës dhe student ekselent, pozitivitet, durim dhe karakter.
Dhe kështu Bardhyl Kolçaku nisi rrugëtimin e gjatë dhe të vështirë të karrierës në ushtri. Duke kaluar vështirësi dhe njëkohësisht duke treguar formim dhe edukat, por edhe bindjen se një ditë do arrinte shumë lart. Dëshira e madhe për t'u bërë oficer nuk ju vanit asnjëherë, edhe pse në shumë raste, fal aftësisë të treguar në mësime, jeta e tij mund të ndryshonte kurs. Edhe pse ishte një djetanoz i pandrejshëm dhe një nga nxënësit më të mirë në shkollë, ai nuk preferoi të shkojë në asnjë universitet civil, edhe pse e kishte këtë mundësi. Shumë të tjerë e bën këtë, me merit ose jo, me marifete ose jo, edhe pse ishin shumë më poshtë tij. Me të gjitha dhjeta, për Kolçaku nuk do të thoshte që të shkëlqente në disa lëndë dhe në disa të tjera të merrte dhjetën për inerci. Madje, dhe në fiskultura i merrte dhjetën e vet, dhe jo siç bënin disa nxënës të mirë në përgjithësi. Ai nuk preferoi të zgjidhte një degë të lehtë as në akademi dhe me dëshirën e madhe të bëhej oficer i Zoti, zgjodhi degën e zbulimit, një sfidë që vetëm ai diti ta shpjegonte. Ai nuk e bëri këtë as pas vitit 1990, kur u diplomua, kur të gjithë studentët ushtarak ose jo ikin masivisht nga Shqipëria dhe ushtria, ndërsa ai i çuditi të gjithë që jo vetëm qëndroi në Shqipëri, por edhe në ushtri, për të vijuar një karrierë dhe duke lënë plot habi të gjithë kolegët. Nuk u dorëzua përballë vështirësive të reja, teksa kaloi me sukses 10 trajnime, specializime e shkolla në akademitë ushtarake të huaja në Evropë dhe SBA, derisa një ditë emri i tij u bë më i lakuari për të graduar general dhe më pas shef i shtabit të përgjithshëm i forcave të armatosura. Bardhyl Kolçaku në këtë detyrë ka dhe një avantazh tjetër. Është i pari ushtarak në krye të piramidës së ushtrisë që gjatë gjithë karrierës së vet, që nga shkolla Skënderbeje deri më sot, ushtria shqiptare nuk ka qenë asnjëherë pjesë e Traktatit të Varshavës. Komandant toge, komandant kompanie, shef zbulimi, komandant batalioni. Fati dhe zotësia e donte që të ishte pikërisht ai që pas antarësimit të Shqipërisë në NATO, Bardhyl Kolçaku të bëhej oficer i parë shqiptar i emëruar me një detyrë në shtabet e Aleancës, në fillim si oficer shtabi dhe më pas si drejtori i drejtorisë së integrim koordinimit. Të gjitha këto i ka arritur vetë, pas një favorizim, pas një përkrahje klanore dhe pas një përkrahje politike, por vetëm me zotësi dhe me parimin self-made. Kjo ishte historia se si lindi, u rit dhe u ngrit një yll në ushtrinë shqiptare, larg veseve, larg mburjeve, larg përtatësisë, pa buj po me përulje ndaj qëllimit që i kishte vënë vetes për të bërë një ushtarak i denj. Të gjitha këto sot që ka kaluar kaq kohë dhe vetë generali, por edhe zysha e tij kujdestare, duhet ta kujtojnë mirë atë 1 shtator 1982, kur ajo i thiri emrin pa e ditur se ky yll me emrin Bardhyl Kolçaku ishte një nga nxënësit e saj me të cilin ajo sot, por edhe të gjithë ata që e njohën, mund të krenohen. Faleminderit, general, edhe ne të vëmë një yll. Faleminderit për insertin, më emocionoi. Natyrisht ishte shkurtimisht gjithë rrugtimi im ushtarak, e më sollën kujtime shumë të ngrohta të kolegëve, të bashkëmoshatarëve, të pedagogëve, të drejtuesve. Falenderoj, me të vërtet emocionues. I meriton të gjitha, më lejo që ta heq atë pjesën zyrtare që duhet thras general, Bardhyl, i meriton të gjitha, të njoh shumë mirë. Faleminderit juve. Dhe është në ato raste që unë dua ta them që si zonja Kodheli dhe kryeministri Rama më kanë habitur pozitivisht që kanë bërë një përzgjedhje për shkak të asaj që unë njoh, e them se në boll kritika u bëjmë qeveritarëve, e them bravo zoti kryeminist, bravo zonja Mimi Kodheli që keni bërë një përzgjedhje të tillë. Të njoh shumë mirë për gjitha cilësitë. Unë falenderoj, kjo më bën që të më mbush me kënaqëri, por më rrit edhe përgjegjësinë qytetare, përgjegjësinë dhe detyrimin për të shërbyer sa më shumë adeut, në atë moton detyra nderi adeu, por dhe për të justifikuar besimin edhe të vendimarrësve, por dhe të kolegëve apo vartësve, të cilët shikojnë, kanë shumë besim dhe shpresojnë që
ushtria të ngrihet akoma në nivele më të larta. Zoti Kolçaku, pak ditë më parë në Tiranë u mbajt një takim shumë i rëndësishëm i shefave të shtabit të vendeve anëtar të NATO-s. Një nga ato pikat më të rëndësishme aty ishte stabiliteti në Ballkan, stabiliteti në rajon. Realisht është Shqipëria dhe si pjesë e Ballkanit dhe gjithë Gadishkulli dhe gjithë rajoni një vend i stabilizuar? Ju e cekët, është e vërtet që para disa ditësh u zhvillua konferenca e shefëve të shtabit vendet NATO-s, një nga aktivitetet më të rëndësishme të aleancës dhe i takon në bazë rotacioni i Shqipërisë këtë aktiviteta bëjmë mbas 29 vjetësh. Mbas 29 vjetësh. Gjej rastin këtu të falenderoj të gjithë aktorët që kontribuan për mbarvajtjen e kësaj konference, që nga institucioni i presidentit, i kryeministrit, po ashtu edhe të gjithë aktorët e tjerë të sigurisë në vend që pati një angazhim të Ministrisë së Brendshme, Drejtorisë së Policisë, Gardës Republikës, Shërbimit Informativ Shtetëror, por dhe pushtetit lokal, Bashkia Tiranë, Bashkia Durrës, Kruj dhe të gjitha institucionet tjera që kontribuan për mbarvajtjen e këtij aktiviteti kaq të rëndësishëm, ku morën pjesë 29 vende anëtare, shefat e shtabit, me delegacionet. Që bëhet çdo vit. Që bëhet një herë në vit në vendet në secili vend, por dhe komandantët e komandave supreme dhe delegacionet e tjera, dhe ishte një eveniment i suksesshëm që me mbresa nga të gjithë të pranishmit, jo vetëm në zhvillimin e konferencës, por dhe në pjesën jashtë konference. Dhe i falenderoj edhe qytetarët për mirëkuptimin, për ndonjëherë për bllokimin e trafikut apo probleme tjera, por gjithçka shkoi shumë mirë dhe falenderoj edhe një herë të gjithë ata që u angazhuan, dhe strukturat e Ministrisë së Mbrojtjes natyrisht. Dhe lidhur me stabilitetin në rajon? Stabilitetin në rajon, rajoni i Ballkanit ose i Ballkanit Perëndimor siç e quajmë, është një situatë e sigurisë stabile, por e brisht, ka faktorë që kërkojnë ta cënojnë këtë stabilitet. Aleanca është angazhuar që për stabilitetin në rajonin e Ballkanit, por edhe në përgjithësi në gjithë aleancën e NATO-s, por edhe në periferinë e saj, dhe ju e dini që në Kosovë është misioni NATO-s KFOR, në Bosnjë-Hercegovinë misioni BE-s Althea, po ashtu dhe angazhime tjera të aleancës në mënyrë që rajoni jonë të jetë një rajon i qetë, larg ekstremizmave dhe terrorizmave, dhe më e rëndësishme është që aleanca është e vendosur të qëndrojnë në rajon, jo në bazë të një kalendarit përcaktuar, por në bazë të situatës në terren. Edhe ky është edhe qëndrimi dhe që na shkon përshtatë dhe Shqipëria, Republika e Shqipërisë e mbështet fort. Në cilësinë e shefit shtabit të përgjithshëm të ushtrisë, zoti Kolçaku, por edhe si një oficer karriere që keni qenë me detyra të rëndësishme edhe në headquarterin e NATO-s, unë kam një pyetje që e bën çdo kush që është sadopak interesuar. A është Rusia një rrezik për vendet anëtare të NATO-s? NATO-a ka identifikuar disa kërcënime që vinë nga lindja, po ashtu dhe nga jugu që janë kryesisht terrorizmi. Unë nuk do të përmend këtu se në detaje kush janë këto kërcënime, por Aleanca është e përgatitur qoftë kërcënime tradicionale që janë konvencionale, po ashtu dhe ato asimetrike që janë kërcënime nga terrorizmi, dhe ka përqasjen 360 gradë dhe për të siguruar alat e saj. Dhe jo më kot adoptimi i Aleancës dhe zhvillimet e fundit, që ju e dini janë dislokuar forcat gatishmërisë së lartë në vendet baltike dhe Poloni, janë edhe disa formacione në Rumani e Bullgari, janë sinjale që Aleanca është e përgatitur për t'i përballuar këto rreziqe në mënyrë më të mirë të mundshme ushtarakisht. Por natyrisht diplomacia dhe politika janë ato që do të përcaktojnë dhe do të vendosin prapat e mëtejshëm. Ka në këto momente element të luftës ftohtë, zoti Kolçaku? Ne kemi parë në këto vitet e fundit, ne dim për aneksimin e jashtëligjshëm të Krimes, ne dim dhe vazhdojnë problematikat në kufirin me Ukrainën, po ashtu dhe në disa republikat të tjera të ish Bashkimit Sovjetik. Ne ndjekim me vëmendje këto situata, po ashtu situata që vazhdon edhe në Siri apo në lindjen e mesme, janë situata shqetësuese që indirekt kërcënojnë dhe sigurinë e Aleancës. Prandaj Shqipëria është pjesë e këtyre angazhimeve, qoftë në misionet e NATO-s, qoftë ato të BE-s. Zoti general,
1 prill të vitit 2009, Shqipëria u bë anëtare e NATO-s. Kanë kaluar 8 vjet nga ai moment historik, një nga ngjarjet më të rëndësishme në historinë e shtetit shqiptar, që nga shpallja e pavarësisë. Unë kisha një pyetje të tillë, pas kaq viteve, ne sot mund të themi se çfarë roli dhe çfarë pjesë jemi ne në NATO, kur dihet tashmë ka dhe një teori të presidentit Donald Trump, i cili thotë që çdo vend antar duhet japi kontributin real të tij dhe jo kontribute modeste apo simbolike siç kanë qenë deri më sot. Unë mendoj që nga viti 2009, por mund ta shty dhe pak më parë kur ne kemi qenë në procesin e antarësimit, në procesin e planit të antarësimit për NATO apo partneritet për paqe, Shqipëria ka qenë një partner i denj, duke marrë pjesë dhe kontribuar, duke mbajtur edhe barrën në aleancë në proporcion me madhësinë dhe sasinë e personelit, ndërsa mbas vitit 2009 që ne jemi antar full-fledged, e quajmë antar të plot të aleancës, ne duhet të dimë që Shqipëria është një antar jo vetëm me votë me drejtat barabarta, por dhe një kontribus real, një kontribus dinjitoz në të gjitha misionet, në të gjitha sfidat. Pse jemi kontribus dinjitoz? Sepse proporcionalisht po të shikojmë kontributin ton që ka qenë në vite në misionet dhe operacionet e aleancës apo në shtabet dhe formacionet ndërkombëtare, ne jemi në një raport mbi mesatar krahasuar me vendet e tjera. Kjo matet me misionet tona që dërgojmë jashtë? Me misionet, me personelin ushtarak, me personelin këshillues, me kontributet e tjera në të gjithë spektrin e aleancës. Dhe ne jemi një ushtri e vogël, profesioniste, me kontribute reale, të qëndrueshme dhe të dinjitoze. Dhe vlerësimi nga komandat strategjike, nga shtabet ndërkombëtare për personelin ton, për trupat tanë, është në notat maksimale. Megjithatë, ka një diskutim në Shqipëri, zoti Kollçaku, dhe ju, si oficer karriere, jo vetëm tani në detyrën e generalit, është për atë përqindjen në raport me GDP-n, është bërë një kërkesë nga NATO që të shkojë deri në 2%, ndërkohë ne nuk e kemi 1%. Sot që flasim, atë kushtin që të jetë mbi 2% të prodhimit përgjithshëm bruto për mbrojtjen, e realizojnë një pjesë e vendet NATO-s, jo të gjitha, 5-6 numërojnë me gishtet e dorës. Dhe kjo kërkesë nuk është vetëm për Shqipërinë, pra për të rritur kontributin monetar, por jo vetëm në para, por dhe kontributin me kapacitete, pra për të shtuar të rritur kapacitetet, kjo është një kërkesë e kahershme që u shtrua dhe në samitin e Walesit dhe në samitin e Varshavës, që të gjitha vendet të rrisin kontributet e tyre për të krijuar kapacitete, për të adresuar sfidat dhe kërcënimet. Dhe qeveria shqiptare ka marrë një angazhim konkret për të rritur buxhetin e mbrojtjes për ta çuar 2% në vitin 2024, sipas një matrice, një milestone të përcaktuar qartë, dhe kjo ka filluar që nga ky vit të implementohet duke shtuar buxhetin. Për vitin 2018 sa pritet jetë? Dhe 2017, por 2018 do rriten në mënyrë progresive. Nuk mund ta them me shifra, po është mbi një pikë 15 kjo? Kjo do të sjellë kapacitete, edhe më e rëndësishme është që kjo rritje do të shkojë për të prodhuar kapacitete për modernizim, për armatime të reja, për kontribute në misione paqëruese apo misione të tjera që do të kërkojë aleanca, pra janë kontribute të mirëfillta, sepse ka dhe vende të tjera që mund ta kenë buxhetin 2%, por po të shikosh outputet, se sa kontribuojnë ato në misione të aleancës, mund të jenë më pak edhe se vendi ynë. Tani ju përmendët këtë të armatimeve. Parasin tuaj, zotin Bazo, që e kam pasur kur ai ishte në detyrë, deklaroi që do zvendësohet arma Kalashnikov, automatiku i famshëm Kalashnikov. Në këtë momente, në ushtrinë shqiptare kemi Kalashnikov? Ministria e Mbrojtjes, Forcat Armatosura kanë filluar programin e modernizimit dhe të zëvendësimit të Kalashnikovit me armatimin e ri të standardet NATO-s që është M4 apo Beretta. Dhe ka filluar me grup batalionin që është prioriteti i Forcat Armatosura, të forcës toksore, dhe do të vijojë sipas një plani dhe një program modernizimi përcaktuar dhe me repartet e tjera.
Natyrisht që akoma nuk ka përfunduar, pse është një proces modernizimi, pra kemi akoma Kalashnikov, por është një proces i mirë menduar, i buxhetuar modernizimi dhe shumë shpejt Kalashnikov-i nuk do të jetë me pjesë e armatimit, por jo vetëm Kalashnikov-i, por dhe armatimi i rënd, mortajat 60, 81 apo 120 mm, apo dhe sistemet të tjera, ju keni parë helikopterët janë të gjeneratës Cougar apo anijet patrulluese, pra është një program, një projekt modernizimi që i përfshin të gjitha aspektet e komunikimit strategjik, komunikimin e sigurt të ndërlidhjes të kriptuar, pahimet personale, pahimet kolektive, pa futur pasaj të projektet e modernizimit të infrastrukturës. Kur përfundojnë që nuk do ketë fare Kalashnikov general? Nuk mund të them një datë të përcaktuar, por di që shumë shpejt Kalashnikov-i do të jetë një histori. Zoti Kolçaku, si është një ushtarak shqiptar në krahasim me ushtarakët e tjerë të NATO-s? Do thënë, unë nuk e shikoj fare diferencë me ju personalisht, shefin e shtabit të ushtrisë shqiptare me një shef shtabi, fjallavjen të një ushtrie pak a shumë si vendi ynë, po një ushtarak, po themi i nivelit të ulët, me një ushtarak nivelit të ulët të një vendit NATO-s. Unë natyrisht që unë kam punuar në shtabet e NATO-s për rreth 4 vjetë në detyrën, duke filluar nga oficer shtabi dhe drejtorie koordinimit e integrimit në SHAPE, në komandën strategjike të Evropës. Nuk mund të flasë për vete, por flasë për kolegët e mi që kam njohur, e pror, vartë, sa për kolegë, që kam pasur një përfaqësim të shkëlqyer në të gjitha nivelet, e komandimit dhe drejtimit, dhe kanë dhënë mesazhin që jo vetëm janë të barabartë, por herëherë janë edhe më mirë se sa kolegët e tyre të vendeve qoftë edhe ato perëndimore. Kështu që unë jam i bindur që në ushtrinë tonë ka kapacitete, jo vetëm në gradat e lartë, por dhe në gradat e ulta dhe në trupën e në oficerëve, por dhe të ushtarë profesionistë që janë të barabartë dhe ndoshta në nivel më të lartë edhe se partnerët e tyre. Për të mbyllur këtë pjesën e parë të emisionit general, unë duhet të pyes, ju keni marrë detyrën e shefit shtabit një kohë kur ka pas një vakum në drejtimin e shtabit të ushtrisë shqiptare. Për më shumë se 6 muaj, ushtria shqiptare ka qenë një rast unikal në histori që nga themelimi i shtetit që ka qenë pa shef shtabi. Si ka funksionuar ushtria shqiptare? Forcat armatosura ka një strukturë hierarkike që ato janë të destinuar që ato funksionojnë edhe kur mungon komandanti, zëvendës komandanti dhe strukturat e tjera. Natyrisht, funksioni institucioni i shtabit përgjithshëm, shefi i shtabit është institucion kushtetues dhe disa funksione që i ishin deleguar zëvendës shefi i shtabit ishin të deleguara ose zëvendës shefi i shtabit përfaqësonte shefin e shtabit. Kjo ishte një histori që nuk duhet ndodhte, kjo ndodhi dhe nuk ka qenë koha më e mirë që forcat armatosore të ishin pa shef shtabi. Mendoj që është një histori që i përket skaluarës dhe uroj që raste të tilla të mos ndodhin, pasi institucioni i shefit të shtabit është shumë i rëndësishëm. Mandati juaj general është 3 vjet? Po, natyrisht është 3 vjetë me të drejtë përsëritje. Për të drejtë përsëritje, por ne mendojmë për 3 vjeçin dhe për të dhënë maksimumi forcat armatosore. Jo, ju pyeta thjesht për ditur duke llogaritur atë të general bazës, atë Boshlikun. Gjithsesi, a ka vakum ligjor që të krijohen dhe të përsëriten ngërçe të tilla, ose a ka nevojë për rregullime ligjore, sepse pati një lloj ngërçi, duhet të themi tani, kur politika futet. Natyrisht, e mira të mirave është që forcat armatosore të mbeten jashtë betejave politike, sepse janë institucioni depolitizuar, janë aset kombëtar dhe nuk duhet që kjo është idealja. Por natyrisht, ne jemi në kuadrin e rishikimit dokumentave strategjik, që është dokumenti i rishikimit të mbrojtjes, i cili do të pasohet dhe rishikim disa dokumentave të tjerë themelor të funksionimit të forcat armatosore, siç është ligji i pushtetit dhe autoritetet të komandimit strategjik apo dhe ligji i karrierës në forcat armatosore, të cilët kanë disa vite që janë miratuar, gjatë kësaj periudhe 3-4 vjeçare ka pasur gjëra të mira që duhen ruhen, po dhe disa gjëra që mund të rishikohen. Është një proces që unë edhe në ceremoninë e marrjes detyrës e kam përsëritur, që do të vijojmë rishikimin e këtyre mënyrë që të bëjmë më të mirën për forcat armatosore.
për motivimin e personelit, për të eliminuar ngjarje të tilla siç përmendët ju dhe për të patur një kohezion dhe një. Ju keni ngritur një grup pune për gjithë këtë, për të hartuar Po, natyrisht. projekte, ligje me urdhër të kryeministit është ngritur një grup pune në nivel ndërministerial për rishikimin e strategjisë së mbrojtjes dhe do të përfundojmë shumë shpejt, do të paraqitet në qeveri, i cili do t'i hapi në rrugën dokumentat e tjera që përmenda ligjet Ka tjera. një propozim konkret brenda këtij propozimit të madh, general, për të ndryshuar diçka që ju mendoni kjo duhet ndryshoj? E para, pse lind i nevojshëm ky rishikim? Kanë ndryshuar disa elemente të sigurisë globale, qoftë kërcënimeve të rrezikeve, që i ceka edhe më sipër, kërcënimet të terrorizmit, kërcënimet konvencionale që i vinë aleancës, po dhe ne si pjesë aleancës, elementet të sigurisë, por edhe të element të strukturës, element teknologjik, mbrojtja kibernetike, që nuk ka qenë një domen i operacionalitetit të NATO-s, dhe elementet të tjerë të cilët duhet të adresohen. Ka një, po themi, në gjithë të fenomen që ju e përmendët, gjithmonë diskutohet pjesa e numrit të ushtrisë, të forcave të armatosura dhe teknologjia, do të thënë dy janë boshtet e asaj qenësisë së ushtrisë. Si është ky raport dhe a kemi ne kapacitetet të mjaftueshme, sepse ju e përmendët në fillim që raporti i kapaciteteve aty është ajo që matet. Atëherë, mbrojtja e vendit si një detyrim kushtetues dhe sigurimi i pavarësisë, i tërësisë territoriale, po dhe rendit kushtetues është misioni i forcat armatosura. Mbas atrasimit në NATO, ky mision realizohet në përputhje dhe me nenin 5 të aleancës që është mbrojtja kolektive. Por kjo nuk do të thotë që forcat armatosura, se para nenit 5 është nenit 4, që çdo vend duhet të ketë kapacitete të mjaftueshme për të përballuar agresionin në nivelet e mparshme dhe pastaj aktivizohet neni 5 i aleancës. Unë nuk shikoj në një kërcënim direkt ose serioz konvencional ndaj Republikës Shqipërisë, por ka aktorë të tjerë jo shtetëror, terrorizmi, ekstremizmi, të cilat përbëjnë kërcënime dhe rreziqe që ne duhet të jemi të përgatitur. Shqipëria rrezikohet nga terrorizmi? Po natyrisht, ne jemi pjesë e aleancës kundër terrorizmit dhe jemi të rrezikuar, prandaj ne duhet të jemi vigjilentë dhe të përgatitur për të adresuar këtë kërcënim. Ka qenë ndonjëherë ky rrezik shumë afër ne, se kjo që thatë ju është i përgjithshëm. Çdo njeri e kupton këtë. A ka qenë ndonjëherë Shqipëria shumë afër këtij rreziku? Unë nuk duhet të adresoj se disa informacione janë të klasifikuara, kur shërbimet inteligjente në vend dhe ato në bashkëpunim me partnerët tanë kanë adresuar dhe kanë menjanuar kërcënime direkte për jetën e qytetarëve shqiptar dhe të institucionet të sigurisë. Ka pasur asaj? Ka pasur. Okej, kalojmë në publicitet, kjo është fundi i pjesës së parë. Publicitet. Faleminderit, kthehemi në studio. General, një shef shtabi gjithmonë pyetet si ka marrëdhënie me ministrin. Unë dëgjoj shumë, duke qenë dhe vetë me një background ushtarak e njoh më mirë se të gjithë tjerët. Madje rregulli është që i ke punë të mirë kurse ke mirë me ministrin ose me ministren. Se do të thonë çfarë do të ndodh, je i vetmi shef shtabi që si sanduiç ke një pararës femër, një pasarës femër ministre. S'ka për ndodhur më kjo. Nuk e dim do ndodhin apo s'do ndodhin. Mos ta never say never. Megjithatë marrëdhëniet me ministrin e mbrojtjes, e cila ka një javë në detyrë, janë shumë të mira. Unë nuk jam dakord me atë idenë që punët shkojnë mirë kur dy drejtuesit kryesor nuk komunikojnë ose nuk shkojnë me njëri tjetrin. Unë besoj tek marrëdhënia interinstitucionale, tek bashkëpunimi, tek ndihmesa ndërsjellët. Detyra e shefit shtabit është të japin këshillën ushtarake objektive, të sinqertë dhe pa ju tremur syri, dhe ministri ta dëgjoj. Edhe kur do të ketë mos dakordsi, kjo nuk është fundi botës, kjo është një gjë e pranueshme dhe ne do të themi jo atje kur duhet të thënë jo, kur cënohet kushtetuta, ligji themeltar, apo shkelet dinjiteti dhe figura ushtarakut. Unë të njoh shumë mirë dhe karakteri juaj është cilësia dhe arma jote më e fortë, por pyetja është si do t'ja bësh në qoftë se do kesh presione politike? Se këtu është problemi, aty fillojnë nga adresat.
U thash edhe në fillim që forcat e matosura janë një institucion i depolitizuar. Dhe funksioni i shefi shtabit duhet konsideruar si i tillë. Natyrisht që forcat e matosura dhe Ministria e Mbrojtjes ndjekin një program qeveritar i cili është orientuar, i miratuar në parlament, dhe brenda këtij programi ne kemi detyrat tona kushtetuese, detyrat si forca armatosur, dhe unë nuk e mendoj që është presion apo detyrim, por është përputhje e programit të forcat armatosura, të aktivitetit tyre me programin e qeverisë, me interesat e vendit, me misionin kushtetues. Megjithatë, kur thash presion, ai quhet presion duket fjalë e rëndë, po presion ke edhe nga lart, edhe nga politika, po ke edhe nga poshtë, edhe nga trupa. Dhe një lloj sanduiçi është shefi i shtabit, ë? Nuk është herët për të thënë që është në këtë pozicion. Kemi marrëdhënie shumë të mira me komandantët e forcave, me kolegët e tjerë në shtabin e përgjithshëm, por dhe me blokun që mund ta quajmë të Ministrisë së Mbrojtjes, dhe unë jam i vendosur që këto marrëdhënie institucionale, unë besoj tek forcimi këtyre marrëdhënieve dhe do të zhvillohen dhe nuk parashikojnë në një problematik. Dakord, me zonjën Gjaçka, unë nuk mund të pyes shumë, se një javë ka zonja Gjaçka, ministre, po për zonjën Kodheli mund të pyes edhe pse ju si shef shtabi punuat shumë pak, po ju keni pasur kontakt dhe komunikim dhe marrëdhënie punë me zonjën Kodheli si oficer i rangut të lartë. Çfarë lloj ministre mbrojtje ishte zonja Kodheli, duke qenë e para femër në krye të këtij dikasteri? Kjo është një pyetje shumë interesante. Në kohën që zonja Kodheli ka qenë ministre mbrojtje, unë kam kryer disa detyra të ndryshme. Vitin e parë kam qenë drejtor në NATO, mbasandaj drejtori i politikave strategjike në Ministrinë e Mbrojtjes, drejtori i planifikimit dhe më vonë drejtori i përgjithshëm i Agjencisë Intelegjence dhe Sigurisë së Mbrojtjes. Në të gjitha këto detyra, marrëdhëniet e mia me zonjën Kodheli kanë qenë institucionale, një njeri me karakter të fortë që dëgjonte shumë, mirëpriste argumentat, mirëpriste logjikën e zgjidhjes së problemeve dhe vlerësonte karakterin e drejtuesve në çdo vendimarrje që ka pasur. Pra një marrëdhënie institucionale dhe një marrëdhënie e suksesshme bashkëpunimi. Zotë Kullçaku, ju jeni oficer karriere dhe keni kaluar, unë kisha dhe në insertin që transmetuam, keni kaluar pothuajse gjitha hallkat e karrierës si një ushtaraku. Të kthehemi pak në kohë. Pse zgjodhët të shkolnit në shkollën e Rebej dhe të arsimoheshit si për ushtarak për të bërë oficer? Kishte ndonjë arsye të veçantë? Është interesant. Unë jam rritur në një familje me shumë antar, 9 fëmijë. Kuptohet që kushtet nuk kanë qenë, kanë detyruar, le të themi, që edhe për zgjedhja e këtij profesioni, por edhe nga kushtet, por edhe kam pasur dhe antar të familjes që kanë qenë ushtarak që unë doja të ngjaja. Ka qenë daja, ka pasur dhe antar të tjerë. Oficer të ushtrisë. Më pëlqente uniforma, më pëlqente profesioni i ushtarakut, ndjeshja i fortë në karakter që mund ta përballoja, pasi kishte edhe e pëlqeja disiplinën. Pavarësisht se në shkollë kam qenë dhe pak rebel. Do vim te shkolla, okay. Do vim te shkolla. Do thonë kjo ishte arsyeja pse ju vendosët, erdhët me dëshirë? Po, kam ardhur me shumë dëshirë. Me dëshirë. Me dëshirë. Dhe kjo dëshirë nuk më ka munguar asnjëherë dhe ju e përmendët jo vitin 90, jo 97 apo vite të tjera, ose kam qenë dhe në Amerikë ku një pjesë edhe nuk ktheheshin nga studimet, nuk më ka tunduar ndonjëherë. Po si ka mundësi? Çfarë ka ndodhur që nuk je tunduar? Se kjo është habia. Unë nuk e di, mbas se ka qenë ato 8 vite shkollë që ne kemi bërë bashkë, që ka qenë kanë qenë gjithë kështu në ato 8 vite shkollë tani. Nuk e di, është forca e brendshme, nuk mund të jap zgjidhje, por në vitin 90 që të gjithë u lëkundën, unë dija edhe gjuhë të huaja dhe kisha shumë kollaj për të ikur në kurbet, por asnjëherë nuk e kam shkuar në mendje. As në 97-ën apo 98-ën apo në vitet që kam pasur mundësira shumë të mira me
me mastra, me doktoraturë, gjëra që mund të shkoja edhe në tregun privat, por asnjëherë, madje mbaj mend kur më pyese zonja, bashkëshortja kur ishim në Amerikë, që ky po qëndron si do bëjmë, ju mund të qëndroni, po unë do kthehem. Nuk e kam asnjë, nuk e kam vënë dyshim. Do të thotë bashkëshortës ju mund të qëndroni? Po, ju mund të qëndroni me fjalë dhe me fëmijët, por bashkë unë do të kthehem. Ka qenë një lidhje shumë organike me... Kush ka ndikuar më shumë te ju për të vazhduar karrierën ushtarake? Shkolla e mesme apo shkolla e lartë ushtarake? Unë them që shkolla e mesme. Shkolla Skënderbej. Shkolla Skënderbej. Pse? Sepse për të gjithë ata që nuk e njohin, me të vërtet përmendi dy arsye zoti Kolçaku, që ka qenë një familje me shumë anëtar dhe ai modeli për të bërë oficer te Dajo te njerëzit e afër, por për djeni, Bardhyl Kolçaku ka qenë një nxënës ekselent, një nxënës me të gjitha 10-ta. Mund të ketë pasur një 9, nuk e mbaj mend shumë, po ato 9 i ke pas për një arsye jo të fortë. Punë prodhuese dhe diçka me fjalë gjëra të tilla. Pse shkolla Skënderbej? Çfarë, do të thënë, ka qenë sepse shkolla Skënderbej ishte një gjimnaz ushtarak, ishte një kolegj, siç i themi me terminologjinë sot, shumë i fortë për nga disiplina. Pse? Si e përballove këtë? Unë mendoj që si që përmendëm, me fjalë, duke qenë një nxënës i shkëlqyer, shumë i mirë, me fjalë, nga ana akademike, nga ana fizike, por dhe nga ana shoqërore për të përshtatur në atë kolektiv, unë nuk kam pasur ndonjëherë që të shkoja me një qoshe që siç ndodhte ndonjëherë i mërzitur të shkruaj letra, apo karakteri ka qenë shumë i fortë. Ndoshta edhe i forcuar edhe nga familja, nga rrugëtimi im personal, por e kam përballuar me shumë lehtësi edhe shkollën Skënderbej dhe shkollën e bashkuar, që le të themi ishte piece of cake mas shkollës Skënderbej. Ishte shumë herë më lehtë. Momenti më delikat, besoj, juaj ishte kur ju dolët me mesatare shumë të lartë në fund në maturë, por ju nuk zgjodhët as një deg civile, as një deg, po themi nga ato të përkëdhelurat ushtarake, madje as nuk e lat fare që mund të vazhdonit ose vijonit në rrugë civile, jo pjesë e strukturave ushtarake. Pse dhe çfarë ndodhi? Unë mbaj mend që keni qenë një student, një nxënës, një maturant nga më të mirët në gjithë vitin dhe në gjithë shkollën. Është e vërtet, jo se kishim shumë mundësi për të zgjedhur, në kuptimin me fjalë që nuk aplikoi të vendosej një listë të përzgjedhjes, por afërsisht edhe mundet ta influenconim zgjedhjen tonë. Unë kam pasur edhe disa opsione të tjera. Unë mendova, i bashkova Fakultetit Gjitharmësh Dega Zbulim në atë kohë, që ishte më sfiduese, qoftë për ngarkesën fizike, qoftë atë intelektuale, por dhe për gjuhët e huaja. Dhe e mendoja veten më të realizuar dhe më mirë në atë profil. Dhe rezultoi që kishim një stërvitje spartane, një ngarkesë fizike të pa imagjinueshme për moment. Pa kaluar te kjo Dega Zbulim, këtu te shkolla Skënderbej. Pse nuk zgjodhet? Unë mbaj mend sa që bënin marifete, jo me raporte etj dhe disa që meritonin. Po përpara te nuk kishte njeri, mund të kishte 1-2, po unë mbaj mend që qenë nxënësi më i mirë i gjithë maturës. Po më duket sikur ishin soft, ata që largoheshin nga pjesa ushtarake, sikur ishin pak më të butë, sikur ndoshta ndihesha më mirë në këtë pjesën ushtarake. Çuna mamae. Si diçka e tillë, nuk dua ta them atë fjalë, por ndihesha mirë në këtë ambientin ushtarak. Më duket si shtëpia ime. Po kështu nuk e qenë djali urt, që të themi djali urt, ke qenë djali i Zotit. Ke kaluar peripeci në shkollën Skënderbej që të ndikuan. Në qoftë se do të nxjerrim në një sekret të vogël dhe ta ndajmë edhe me publikun, në shkollën Skënderbej unë kam pasur edhe notë thyrësjellje. Wow. Po. S'më kujtohet mua. Çfarë viti? Ka qenë në fund në dimrin e vitit 4, pra në vitin e fundit 86, për disa gjëra të vogla që ishin të moshës, ose disa rebelime, disa... Unë të majmën vetëm të regull ty, dhe majmën vetëm e gjitha dhjeta, këtë majmën, po këtë që ti në ndësile për të parë... Kemi pasur dhe edhe gjëra të tilla të vogla, të bukura dhe tash kur i kujtojmë, interesante,
por që duhet një natë dimri për t'i treguar të gjitha këto histori, por ka qenë të bukura dhe sa herë që kthehem mbrapa, mendoj që edhe këto gjëra ka qenë destini dhe ka qenë fati që duhet të vazhdoj kështu. Ka ndonjë profesor ose zysh që do që ta përmendësh sot që i dedikohesh për në shkollën Skënderbej? Unë kam shumë, por... Jo, në i të veçantë, ne kishim 1, 2, 3 zyshe profesor që i donin shumë. Unë do përmend 2 që ka qenë mësues të matematikës, matematika ka qenë lënda ime më preferuar, pedagog Niko Kreçin dhe Vali, mësuese Vali, e cila... E cilës lëndë? Matematikës gjithmonë. E Vali? Po. Mësuese Vali, ajo është tash mësuese në gjimnazin Ismail Qemali, dhe e kemi kontaktuar dhe më mbrapa, pasi goca ime studion atë. Sa burë. Është me të vërtet kur e pash dhe u takuam me fjalë, kujtuam ato kohë, ka qenë 2 nga mësuesët që Niko Kreçi, ka qenë i matematikës, ka qenë shumë i talentuar. Kalojmë për në akademi, për në shkollën e bashkuar. Tani, si ja ke dalë atje në ato stërvitet e të shmendura të degës zbulimit? Stërvitja ka qenë pasioni im, qoftë stërvitja... Po ky është rasti rradh që ti jesh edhe me 10 dhe stërvitje fizike. Pëlqeja shumë mundjen, sampo, luftimi trup me trup, kam qenë shumë i mirë në atletik, në vrapimin. Duhet të përmend tu dhe të falenderoj mësuesin veteran, pedagog Sovarov Nikolon, një nga mjeshtrit e sportit të mundjes të sampos, i cili na ka ndihmuar dhe na ka përgatitur, por dhe të gjithë kolektivin e klasës zbulimit të vitit 86-90, që ka qenë të gjithë të mrekullueshëm. Ne pam dhe foton aty të atij grupi ku bënim stërvitje. Tani ju bë general, pa ta tillë çfarë bën ata? Kanë karriera të ndryshme, ka disa kolonel, janë kolonel, po, ka dhe nga ata që ka vazhduar karrierën në strukturat e tjera të sigurisë, qoftë në shish apo në policinë e shtetit apo në gardë, po, këtu brenda vendit, një pjesë kuptohet që kanë emigruar jashtë shtetit dhe janë bërë ose janë dhe në Shqipëri biznesmen të suksesshëm. Kur morët detyrën e shefit shtabit, besoj tërë klasat të gjithë më kanë uruar dhe presin që kur të mblidhemi, por kemi qenë shumë të zënë, po patjetër që do të mblidhemi. Ne i mbledhë edhe më përpara, patjetër do mblidhemi përsëri, me shumë mall. Dhe vijoj me karrierën mbas diplomimit. Do thënë ju e përmendet që edhe kur ishit në Shtetet Bashkuara të Amerikës, kur ishit nga Ministria e Mbrojtjes, kur kishit natyrisht me programin e studimit AIMET që quhet. Dhe e thatë që nuk ktheheshe, do të thonë mund të thosh familje rri këtu dhe unë do kthehesha në Shqipëri. Pyetja është, kjo lidhet me përveç pasioneve dhe atë besikërisë tuaj personale, lidhet me patriotizmin? Lidhet, patjetër, me patriotizmin. Dhe unë mund të them një gjë, Roland, unë e kam parë edhe tek djali im, i cili studion tani në Belgjik. Ai studion biznes, administrim biznes, është mbaron masterin me fjalë shumë shpejt dhe po vazhdon një master të dytë. Dhe ka një, pra të gjithë ata që janë jashtë shtetit, ndjenja e patriotizmit, pasioni dhe dashuria për atë është më e madhe kur je jashtë, kur je larg vendit tënd. Ju tregoj disa pamje kur shikon flamurin shqiptar, kur ti je puth me mall, kur takon bashkëdhetar, kur dëgjon për Shqipërinë, dhe ky pasion, kjo dashuri për atë s'më ka munguar asnjëherë. Ka ndonjë detaj në një moment që e lidh këtë që ju treguat në përgjithësi me një histori të veçantë si ushtarak, kur keni qenë jashtë Shqipërisë? Ka pasur momente të bukura, ka pasur dhe momente të vështira. Në momentin më i vështirë për mua ka qenë në vitin 97, 96, 97, kur ndodhin ngjarjet e marsit vit 97 në Shqipëri. Unë isha me mision në Gjergji, në kuadrin e Kombeve të Bashkuara, dhe i shikoja me dhimbje ato trazirat apo problematikat në vendin tim, edhe kuptohet edhe gjithë peripetësitë që kaloi dhe familje që unë isha larg. Ky ka qenë një nga momentet më të vështira që unë kam përjetuar, dhe mungesa e komunikimit, pasi ishim shumë larg edhe komunikimi nuk është si sot, me fjalë, mund ta imagjinosh se çfarë vështirësi ka qenë. Kur ju filluat të ishit pjesë e misioneve jashtë Shqipërisë, si ishte ai, do të thënë, hera e parë, po themi, që dilje dhe përfaqësoi Shqipërinë si specializant, si pjesë e misioneve?
Unë kam qenë i treti ose i katërt nga ta oficerët që kanë shkuar në misione në kuadrin e OKB-s, të Organizatës Kombeve të Bashkuara. Ku, në cilin shtet keni qenë? Ka qenë në Gjergji, ish bashkimi i shtetit në vitin 96, tetor 96, prill 97, 6 muaj. Kuptohet, nuk e si sot që ne i përgatisim kuadrot, oficerët ose ushtarët trajnohen, ka stërvitje para dislokuese, ka njohje me ambientin ku shkon. Pra shkonim në një vend të pa njohur, me shumë pak përgatitje, pa eksperiencë të mëparshme, dhe mund të imagjinosh që kemi mësuar duke e kryer atë mision. Dhe kemi rritur ato aftësitë, por kemi ditur që ta përfaqësojmë denjësisht, pra kemi qenë ambasador në uniform të Republikës së Shqipërisë. A ka pasur një moment në jetën tuaj, general, që keni thënë që bollë më në ushtri deri këtu, sepse është e lodhshme, ka shumë presion, ka stres, ka disiplinë spartane, siç e thatë? Jo, se më mend. Bile, unë mund të them që asnjëherë ka qenë një periudhë në vitin 2010, që një periudhë që kam qenë në dispozicion për arsye për të sistemuar në një detyrë tjetër dhe kishte një farë ndërprerje të karrierës, por asnjëherë... Për sa kohë qëndruat? 2 muaj, diçka e tillë, por asnjëherë isha i bindur me fjalë që do qartësosh gjërat, do të... Sepse ushtria ka kaluar përmes reformave, ka pasur dhe shkurtime dhe kjo ka qenë një gjë normale. Por unë nuk e kam menduar ndonjëherë që do shkurtoj vendi punës, sepse unë i kam qëndruar gjithmonë një hap përpara përgatitjes arsimimit, jam përpjekur ndërkohë që të tjerët për shembull mund të luanin në bilardo, unë mësoja gjuhë të parë, të dytë, vazhdoja kur të tjerët mund të pushonin, vazhdoja masterin pa shkëputje tek Fakulteti Ekonomik, që ishte kooperacion me Universitetin e Nebraskës, masterin ekonomik, vazhdoja doktoraturën kur të tjerët edhe mund të pushonin apo të relaksohesh me fëmijët. Pra, edhe e dija që ky investim do t'i rezonte kohës. Nuk do të më braktiste, e kisha bashkëudhëtar edhe kam qenë gjithmonë i qetë ose asnjëherë nuk kam menduar që boboç do ndodhi nesër. Qartë. Ju thatë që keni bërë dhe misione të tjera. Në cilat shtete mund na i rindisni? Mision tamam ka qenë i Gjergjis, ndërsa ku kam qenë komandant batalioni, kam pasur trupa edhe në Bosnjë, edhe në Herat në Afganistan, edhe në vendet të tjera. Sa keni qenë në Afganistan? Në Afganistan vetë nuk kam qenë, po trupat nga kompania ime kanë qenë që kemi ndërruar disa kontingjente. Në Bosnjë kam vizituar dhe trupat, apo dhe në për mision tjera që kanë qenë më të shkurtra, për disa dhe për natyrën e specialitetit që kanë pasur. Si është niveli i trupave shqiptare? Ju keni trajnuar dhe keni stërvitur vetë dhe keni qenë drejtues dhe komandant. Si është niveli tyre në krahasim dhe me tjerë, po dhe me atë që... Unë mbaj mend nga viti 2006-2008, për rreth 2 vjet e gjysmë, kam qenë komandanti i batalionit të dytë të reagimit të shpejt në Zallerë, që ka qenë batalioni i parë me ushtar profesionist në forca amatosura, i pari batalion që kaloi në procesin e vlerësimit dhe certifikimit nga Aleanca, dhe u them me plot gojën që ushtarët, në oficerët dhe oficerët e këtij batalioni kanë qenë të barabartë dhe mbi të barabartë me NATO-n në stërvitet që janë zhvilluar, në operacionet që ka marrë pjesë qoftë në Bosnjë, qoftë në Afganistan, në stërvitet kooperativ Longbow Lancer që është zhvilluar në 2007 në Tiranë, apo dhe stërvitet me kolegët amerikanë, me Gardën e New Jersey dhe ushtrit të tjera në certifikimin dhe akreditimin nga NATO-a. Ka gjithmonë nga këto trupat që janë misione, zoti Kolçaku, që pagesat e tyre vonohen, është gjithmonë sa herë kam pasur nga momenti ku Shqipëria është anëtarësuar në NATO deri më sot, edhe shefët e shtapit, edhe ministrat, kjo është pyetja më e madhe që bëjnë, pagesat dhe këto beneficet e tjera që ata përfitojnë. Ka sot probleme aktualisht që ju jeni? As pak. Të paktën në 3-4 vjet e fundit, këto probleme nuk ekzistojnë, pagesat jepen në kohë, dhe mund të them një diçka që pagesat për herë të parë para 3 vjetësh janë
të patatueshme, pra ai benefit që jepet për shkak të vështirësisë së operacionit nuk tatohet. Nuk tatohet, pra është njërisi, dhe sasia e lekëve që marrin për mision varet nga vështirësia, kërcënimi, rreziqet e misionit, pra në proporcion, dhe është i krahasueshëm edhe me vendet e aleancës. Pra janë të mirë paguar, të mirë trajnuar dhe të mirë pajisur kontingjentet që ne të çojmë jashtë vendit në kohën e operacione. General, me këtë karrierë që jeni përkushtuar ushtrisë, një njeri që e dëgjon, e mendoj që ju nuk jeni i pasur, po unë dua ta di nga ju, si jeton shefi shtabit përgjithshëm? Shefi shtabit përgjithshëm bën një jetë të thjeshtë, jeton në një apartament të zakonshëm, jemi 2 fëmijë, me të ardhura bashkëshortja është dhe jo ushtarake, është në kolonele. Ora, do flasim edhe për gjysmën tuaj. Gjysmën më të mirë. Dhe ajo është bashkëkohëtare në këtë karrierë me 25 vjet. Pra, të ardhura le të themi normale për një familje me 4 antar dhe kuptohet jo vetëm në forcat amatosura të Shqipërisë, por dhe amerikane, apo angleze dhe britanike, apo gjermane, që unë kam pasur rastin të jem krah për krah, qoftë misione, qoftë në trajnime, qoftë në stërvitje, me rrogën shtetërore nuk është asnjë i kënaqur dhe kuptohet që gjithmonë, sepse kërkesat rriten dhe natyrisht dhe ne duam që trajtimi i ushtarakëve të përmirësohet, dhe kjo besoj që është edhe në programin e qeverisë, që të jetë i barabartë me të gjitha institucionet e sigurisë, që të kryejnë të njëjtën punë dhe me të njëjtën rrezik. Unë kisha thënë edhe të inserti, general, që një nga cilësitë tuaja është edhe ndershmëria. Dhe prandaj kam thënë kryeministrit dhe ministres dhe presidentit bravo për këtë përzgjedhje. Se ky është trekëndshi. Presidenti në fund e vullosi, ministri e propozoi, kryeministri dha okay. Po si do ta luftoni korrupsionin në ushtri? Se nuk mund të themi që s'ka korrupsion në ushtri, nuk është imun. Shiko, forcat amatosore nuk janë imun ndaj korrupsionit ashtu siç çdo segment i shoqërisë. Natyrisht që në 3-4 vjet e fundit ka një përmirësim, pasi ka pasur fenomene të mëparshme që mua nuk më vjen mirë që ti përmend, por edhe kjo nuk na heq atë vigjilencën që ne duhet të jemi të kujdesshëm, pasi fenomene të mitmarrjes apo të korrupsionit mund të ndodhin. Organet e specializuara, qoftë inteligjencës, qoftë policisë kriminale apo të auditit dhe inspektimit, janë gjithmonë në gatishmëri që nëse ka sinjale për element të shkëputur ose vepra të tilla të korrupsionit, t'i adresojnë në kohë dhe po them që kjo do të jetë në vëmendjen time gjatë mandatit. Po besoj edhe të ministrit të mbrojtjes. Po, si do ndodh kjo kur deri më sot ne nuk se kemi nga radhët e ushtrisë, ushtar, oficer, por edhe të gradave të larta, një që është demaskuar për korrupsion. Si do filloj, në momentin që do filloni ju këtë? Nuk është se nuk ka pasur, edhe më përpara ka pasur edhe të gradave të larta, edhe të gradave të mesme, apo të gradave të ulta që janë akuzuar, natyrisht që është detyrë e organeve kompetente të gjyqësorit për të vërtetuar akuza apo të prokurorisë dhe të hetimit për të vërtetuar, por një gjë them që nuk do të ketë asnjëherë hezitim nga unë si shefi shtabit apo nga ministri i mbrojtjes për t'i adresuar këto fenomene. Brenda kësaj nuk është vetëm korrupsioni problemi, po themi që është shfaqur në vite. Ju jeni në detyrë, keni shumë pak dhe është normale që për kaq nuk mund të bëjmë asnjë lloj bilanci. Po deri më sot, ushtria ka pasur ato problemet e vet, deri te aparaturat e përgjimit apo ai problemi i radarëve, që unë nuk mund të pyes dot juve çfarë ndodhi si ndodhi, se ju tani e keni marrë detyrën. Pa mund të thoni diçka për publikun që çfarë po ndodh me këtë çështje që her pas here ka qenë sensibël edhe për politikën dhe për opozitën, po edhe për opinionin. Të fillojmë nga çështja e përgjimit, që ka pasur hamendësime në 4 vitet apo 5 vitet e mëparshme që ka pasur qoftë edhe përgjime të palishme.
Këto janë dërguar në prokurori, është detyra e prokurorisë dhe gjykata për t'i vërtetuar. Unë kam qenë drejtori i përgjithshëm i ASMS dhe unë them që gjatë kohës që unë kam qenë, gjithë veprimtaria e Agjencisë Inteligjencë Sigurisë së Mbrojtjes ka qenë e bazuar në ligj, me objektivitet dhe duke u fokusuar në misionin kushtetues. Për sa i përket pyetjes radarëve, ne ndjekim me shqetësim me vëmendje çdo adresim qoftë medias, qoftë faktorëve të tjerë për këto fenomene. Kemi ato institucionin e brendshëm ose hetimin e brendshëm apo mekanizmat tonë për të parë, kuptohet që kemi të bëjmë me njerëz dhe me teknik, nuk ka perfekcion edhe në funksionimin e këtyre sistemeve, apo në koordinimin me strukturat e tjera të sigurisë në vend apo dhe ato partnere. Ne çdo lloj shqetësimi ne e vlerësojmë dhe të jeni të sigurt që ne do të bëjmë më të mirën që jo vetëm funksioni, jo vetëm radarët, sistemi radarëve, por çdo investim që bëhet në forcat armatosura t'i kthehet publikut në rendimentin më të lartë. Sot janë pa problem radarët, funksionojnë? Nëse keni ndjekur me vëmendje lajmet, dje janë zbuluar nga radarët e policisë dhe të Ministrisë së Mbrojtjes anijet që transportonin lëndë të palishme që janë edhe në det, janë vënë në dieni roja bregdetare, forcat armatosura dhe policisë, po ashtu dhe kostet edhe u bë e mundur arrestimi i këtyre elementeve. Pra kjo funksionon dhe natyrisht do bëhet çështë e mundur që investimi apo përmirësimi i këtij sistemi të jetë në vëmendjen tonë. Do të thënë, kjo funksionon në për gjithë territorin ku është sistemi radarëve. Këtu e kisha fjalën, jo thjesht vetëm në këtë rast. Do të kej parasysh që radari është një element, po ka elemente të tjerë që kombinohen me vëzhgimin, me posta policie, me shërbimin inteligjencës, me roje bregdetare, me partnerët. Pra është një sistem kompleks, i koordinuar, i mirë koordinuar dhe nuk është radari. Edhe sikur ta kapi radari, po të ke mjetet të shpejta detare për të bërë ndalimin. Pra është një sistem kompleks e do të funksionojë i tërë, i sinkronizuar. Ndjes për ndërprerje tjetër publicitare, publicitet për të kaluar në pjesën tjetër. Faleminderit. Faleminderit, kthehemi në studio. Në fakt, general vinë mesazhe në Facebook, unë do të lexoj her pas here, janë shumë interesante. Për shembull, një oficer, jo oficer, thot, pse na kërkoni gjuhën angleze ne? Në oficerëve thot, ku ka dhe general që zdinë anglisht. Ka general që zdinë anglisht? Ja fut kot. Tashi, nuk besoj që ai vlerëson generalet në oficeri. Ai me fjalë sa e bukur. Por sepse sistemi vlerësimi është lart poshtë. Megjithatë, shumë e bukur kjo. Ka dhe pozicione nën oficerësh në forcat armatosura në kuadrin e objektive të kapaciteteve që duhet dinë gjuhë angleze. Për mua nën oficerët janë shtylla kurrizore e forcat armatosura. Ne nuk mund të imagjinojmë nën oficerët si magazinierët e kohës komunizmit, por nën oficerët janë pjesa vitale e forcat armatosura për stërvitje, për ndërveprim, për operacion dhe pozicionet të caktuara duhet të dinë dhe duhet të dinë edhe shumë mirë. Sepse ne kemi në oficer që janë në strukturat e NATO-s dhe na përfaqësojnë në mënyrë dinjitoze. Miku ju i përbashkët, piloti Artan Mbroci, që unë se ashtu fare, po them që ishte futbollist dhe kur zënësonte Perlat Mustën, më shumë kishim emocionin e klasa se sa ai vetë që se mos vrite Perlatet dhe fusin atë në port. Thot, kur do të çojmë të ngrihen në ajër supersonikët shqiptar me pilotat tanë? Duhet të presin edhe pak. Duhet të presin. Sa pak? Po vetëm mos të mërzitet. Shiko, neve në rreth vitit 2000 morëm vendim qeveria që të nxirrte në rezervë gjithë flotën ajrore që ishte me avion fiks, me fjalë që ishin migët të gjeneratës ruse. Kuptohet, sot për sot flota ajrore është me helikopter, rotary wing që i quajmë ne, transporti apo me shumë përdorimsh, dhe nëse, siç e thash, ai dokumenti i rishikimit të strategjisë së mbrojtjes do të përcaktoj që forcat armatosura duhen
avion me krah fikse të gjeneratës të perëndimit, ose kërcënimet e rreziqet, pra never say never, pra nuk themi që nuk do të ketë, unë nuk e parashikoj në një të afërm me të afërt, por asnjëherë nuk është e pamundur dhe çdo gjë me fjalë adoptimi ndaj kërcënimeve e rreziqeve do kërkon marrjen e masave të domosdoshme. Pse ushtarakëve në misione diplomatike nuk i paguan taksat shkollore dhe ato të kopsheve për fëmijët e tyre? Bëhet fjalë për maksimumi 80-100 euro në muaj? Kjo në fakt është një çështje për për ushtarak. Unë kam qenë jashtë dhe i mirë kuptoj edhe këto shqetësime. Unë mund të them garantoj diçka që trajtimi i ushtarakëve do të jetë në linjë siç është trajtimi i shërbimit diplomatik, është një VKM që është në proces për të adresuar këto probleme dhe unë besoj që edhe ky shqetësim do të zgjidhet. Ka dëshirë i riu shqiptar bëhet ushtar profesionist, zoti Kolçaku? Patjetër që ka, përdesa ne kemi ushtar profesionist, se ne i marrim me dëshirë, pra është rekrutimi është i lirë, me vullnet të lirë, dhe përdesa ne kemi ushtar. Çfarë është ky i ri? Çfarë motivon këtë të ri? Që ne shikojmë lokale plot është një ri që ka mbaruar shkollën e mesme, i cili ka dëshirë në radh parë të japin diçka për atë dheun e tij, të kontribojë edhe për njerëzit, qoftë brenda që është. Ai ka mendje tjetër, por pra dheun ai i riu? Ka të rinj që duhet të kenë një vend pune, por dhe të jenë një mundësi për të stërvitur, qoftë për të majtur trupin fort për të palestruar, qoftë edhe për të patur aventurë, qoftë për të udhëtuar edhe për të kualifikuar jashtë vendit, dhe ka të rinj, dhe unë inkurajoj këta të rinj që të bashkohen me forcat e matosura për një të ardhme më të mirë, për një karrierë të sigurt dhe për të jam i sigurt që edhe ana ekonomike që sot nuk është ajo që dëshirojmë, do të përmirësohet dhe ata do të ndihen shumë mirë. Po këto vajzat pse vin pa mirë, këto e mora vesh të çunat. Çfarë ka vajzat? Nëse do dëgjonte goca ime tash, dhe ndoshta është duke dëgjuar dhe që e thua këtë për vajzat, ajo vërtet do të thoshte si ka mundësi që e bën këtë pyetje. Vajzat dhe djemt janë të barabartë. Ne jemi një shoqëri që besojmë në barazinë gjinore, po të shikosh edhe në nivelin në parlament apo në qeveri, kjo është një politikë e përcaktuar që është politikë europiane. Gjysma juaj më e mirë është patjetër, por edhe përqindja e grave dhe vajzave në uniformë është rritur në mënyrë të vazhdueshme, është diku te 15%, le të themi janë ne kemi të parën generale grua në forcat e matosura, është dyfishuar vitet e fundit numri koloneleve dhe gradat të tjera, pra nuk kemi asnjë lloj paragjykimi për gratë. Bashortja juaj çfarë grade ka? Ajo është në kolonele, ka një rrugtim gati 25 vjet në forcat e matosura, ka mbaruar për plan financë dhe në shkollë bashkuar? Në shkollë bashkuar. Plan financë në shkollë bashkuar? Po, patjetër. Po pjesa, po themi, e trupës vogël, do të thënë atë të ulët femra aty, në çfarë roli ka? Femrat në fillim ka filluar si logjistika apo infermiere shëndetësi apo në administrat. Sot ne kemi edhe në formacion luftarake. Kemi femra që kanë shërbyer në Afganistan. Para 2 ditësh u nisën 2 vajza, një grua dhe një vajzë në misionin e Ege në Anije. Pra ne kemi thyer tabu edhe do vazhdojmë. 2 vajza në Anije në mision. Kush janë mund të përmendesh, këto janë heroina, nuk janë vajza. Janë njëra është me 2 fëmijë dhe një tjetër është vajzë dhe një grua me 2 fëmijë. Ja mbaron emrin nacional? Urdhra? Emrat janë mbaron? Në këtë moment nuk më kujtohen, por ishin 2 përfaqësuese të mrekullueshme që unë i takova dhe ju uroj të kalojnë sa më mirë. 2 vajza të shkojnë. Dhe çfarë do bëjnë atje ato? Ato kanë njëra është mjeke, njëra është infermiere, pasi refugjatët që ndalohen apo që ndihmohen në detin e Ege, ka gra, ka fëmijë dhe roli i tyre është shumë i rëndësishëm. Po si ka lënë familje, si ka lënë fëmijë, si ka lënë... Po kjo është pjesa e sakrificës të forcat e matosura që ne e kemi diskutuar dhe që na bën ne të veçantë. Ushtaraku shkon deri në sakrificën më sublime që është i gatshëm të japë dhe jetën për atë dheun. Kjo duhet vlerësuar nga shoqëria, duhet vlerësuar nga... E ke menduar ndonjëherë në karrierën tuaj që në një moment do ta jepje jetën për atë dheun? Cili ka qenë ky moment? Le të themi, kur kam qenë në misionin e parë në Gjeorgji,
Ka pasur kërcënime për jetën, që vinin qoftë nga minat apo nga bombat, qoftë edhe nga grupet terroriste në atë. Ka pasur dhe viktima nga misioni Kombeve të Bashkuara apo të plagosur. Ka pasur me ju? Po, edhe përpara dhe më mbas. Kështu që ne kemi qenë përballë rrezikut. Unë kam qenë në drejtorinë e zbulimit në 98 në kohën e luftë Kosovës në kufirin verior të vendit. Kemi bërë inspektim nga qafe Prushit deri në Shishtavec. Jo, nuk kam marrë pjesë në luftime, por kemi qenë përballë armikut, me fjalë, përballë serbit. Aty e ke menduar veten që jepi jetën? Po, kemi qenë target dhe mundet edhe të... Jo, vetë e ke menduar që... Po, që mund të ishe i përgatitur? Po, që mund të ishe përgatitur. Ishe i përgatitur? I përgatitur. Pa u dridhur qerpiku. Që mund të duket shumë. Qartë. Regjia, ju lutem në këto momente të transmetojmë fotografi, janë disa fotografi nga jeta dhe karriera e general Bardhyl Kolçakut, dhe ne do t'i komentojmë së bashku. Kam përshtypjen që i ke harruar fare, se s'ke pasur kohë. Këtu e shkollës Skënderbej? Do t'i shikojmë. Këtu? Ju lutem regjia në monitorin përballë? Po? Ju jeni në shkollën Skënderbej këtu? Kjo është fotografi, kisha kopa e parë këtë fotografi, ka qenë ose në vit 3 ose vit 4 në shkollën Skënderbej, 16 ose 17 vjeç. Po, uniformën i ke, sepse edhe për shkak të specialitetit, i ke ndryshuar, ka në uniformë që e ke për zemër që në këtë pjesë, uniforma Skënderbej ka ndryshuar, jo, flas në gjithë karrierën, ka ndryshuar shumë. Ruse, kineze... Le të temi amerikane kemi pasur disa kohë, kur ishim në Zaller, uniforma kamuflazhit që kemi pasur amerikane. Kamuflazhit, po. Ajo, në qoftë se veçoj, ajo ka qenë që 2 vjet e gjysmë se ka bequr nga trupi, është një nga uniformat më të bukura. Foto tjetër? Shkolla Skënderbej. Ka ndryshuar tani, s'është me... Më mirë, këtu është shiku dhe pjesa këtej është shkolla... është me shumë mall, ky ambient me shumë mall. Pse ke mall? Ka një moment që do ta ndash? Po u rritëm, u burruam, mësuam shumë nga jeta, mësuam nga ana akademike, u rritëm. Erdhëm fëmijë të vegjël, 14 vjeç, edhe na burroi. Ndoshta edhe para kohe kjo shkollë. Na poqi, na forcoi. Shumë interesante ka qenë. Ju se keni menduar t'i keni në Austria, jo ndonjëherë që të lini të shkollë të vështirë në aspektin e rregullit e disiplinës. Po, megjithatë do doja të sillit ndonjë kujtim të veçantë në këtë drejtim. Ka qenë një moment shumë i veçantë në vitin e 3, ne kemi pasur 2 shok të cilët u futën në një depo të materiale sportive dhe morën 2 topa për të luajtur. Mos më thoj për atë gjyqin e turpshëm? Jo, nuk u bë gjyqi dhe ne na kërkonin që këta t'i përjashtonim nga rinia dhe si përfundim ta do përjashtoshin nga shkolla. Si përfundim ne nuk i përjashtojmë nga rinia, u përjashtojmë nga shkolla. Njëri nga ta sot ka përfunduar është doktor, njëri kur ishte në gjimnaz në Vlorë humbi jetën. Ka qenë një rast... Shkurti? Po, Arben Shkurti. Që luante shumë mirë futboll. Po, që luante futboll, me fjalë, edhe të dy e kishin pasion futbollin, para ka pasur edhe nga këto... Po mjeku kush është? Kerem Baxhia. Kerem Baxhia. Po, mos më thuaj që ke ngrënë në një masë të madhe. Jo, mua më shkarkua nga sekretaria për qëndrime liberale në të kohë dhe nuk zhvilloi luftë në klasa. Kjo është... Por se kisha problem për këtë, po më vite keq ata shok u përjashtuan dhe që nuk ishin me ne në atë rrugtimin tonë. Foto tjetër? Tani, diku aty duke shënë. Do jep diku do jep. Ti mbledh gjithë ushtrinë. Si duket kjo? Është shumë emocionuese, por edhe ndjej një përgjegjësie. Unë ndaj me ju që ato momente që mora flamurin luftarak ka qenë momentet më emocionuese, po edhe të betimit të presidencës, dhe kisha nga ata që më pyesin, kisha shumë emocion, po natyrisht ke emocion.
sepse ngarkohesh me përgjegjësi, ke detyrim, ke me mira. Po, flamurin ti e ke marrë me qindra herë, pse u emocionove? Po, është i veçantë. I ke me mira sy dhe mendje që drejtojnë nga ty dhe presin më të mirën për t'i drejtuar, për t'i orientuar dhe për t'u përmirësuar jetën, për t'u përmirësuar stërvitjen, performancën. Është një mision që të mbush me krenari, por dhe me shumë përgjegjësi. Nga oficerët, jo nga stafi i presorëve dhe zyshave, do të veçojnë një ushtarak që e kishe model kër ishe në shkollën Skënderbej? Unë kam një që është akoma është kolonel, është kolonel Riza Zaja, që ka qenë komandanti jonë vitin 34, që ka qenë një komandant me një human touch, me një tepër njerëzor, shumë i komunikueshëm, shumë i dashur me ne, dhe që ne i ruajmë këto marrëdhënie dhe unë gjithmonë prapë i them komandant. Ai është në forcën toksore, është drejtori i operacioneve dhe unë prapë i them komandant. Jo, ti mund të thosh komandant, po ti je shef shtabi. Ai mbetet prapë komandanti im, siç mbeten mësuesët tanë ose pedagogët tanë që mbeten gjithmonë pedagogë mësues. Foto tjetër, i lutem. Kjo është një foto që nuk e dija mund t'jeni ju, po një nga ato klasës... E kam të vështirë ta gjej veten këtu. Është një foto... Foto tjetër, unë njëri ndaloj të i treti lartë majtas. Edhe kjo është një foto ceremoniale. Do jemi diku dhe këtu. Kjo është një foto ceremoniale e shkollës Skënderbej, e një nga ato ceremonit e famshëm të asaj, sepse shikoj flamurin atë, kur ka qenë flamuri duhet kishe pa tjetër nga ato të paradave apo të aktiviteteve. Foto tjetër, për të komentuar, çfarë ndjen në këto momente? Ajo që mendoj në këto momente është kur shikoj emrin e babit, Myrteza Kolçaku, i cili nuk jeton, edhe më kujtojnë prindrit, të cilët patjetër që po të ishin do ndiheshin shumë krenar dhe unë i kujtoj me mall, me fjalë dhe i siguroj që atë besim që ata kishin tek unë me të vërtet do ta mbaj atë amanetin e tyre për të qenë një njeri njerëzor, do ta realizoj gjithmonë. Shumë interesante kjo që thatë. Foto tjetër, sepse kjo është dekreti tjetër për general. Kur morë general, e menduat që mund të bënin dhe shef shtabi? Asnjëherë. Nuk... 7 general ka ushtria janë. Aktualisht jemi 9 për momentin, po. Çdo njëri nga ne mund të ishte shef shtabi, se shef shtabi zgjidhet nga generalet me grada madhore. Unë kur e kam marrë vesh, unë isha që ishte bërë propozimi, isha me pushime në Jal, jam kthyer një ditë para dhe u habita me fjalë çfarë po ndodh në kuptimin që nuk e prisja, më ka ardhur e papritur, por e pranova me përulësi këtë detyrë të lartë dhe fisnike dhe me besimin që do të bëj më të mirën nga fuqia e mendjes, e zemrës dhe e shpirtit për forcën armatose. Tani, e pror komandantin e përgjithshëm keni Ilir Metën. Cilat janë marrëdhëniet tuaja me presidentin? E kemi njohur si figurë publike, sepse komandanti i përgjithshëm ka qenë në politikë, në jetën shoqërore për gati 20 e disa vite. Djalë oficeri, ja? Djalë oficeri, na e ka thënë në takimin që kemi pasur, kishte dëshirë dhe ai të bëjë oficer. Po, dhe ai ka pasur dëshirë në shkollën Skënderbej. Në këtë periudhë 1 muaj e gjysmë që kemi takuar, kam impresionet maksimale për atë kujdesin, për përqasjen institucionale me forcat armatosura, për angazhimin e tij jo vetëm në takimin e shefat shtabit, por edhe në problematikën e përditshme që kemi, pra e ndjek me vëmendje, me shqetësim dhe i gatshëm për të kontribuar, për të ndihmuar me detyrën e komandantit përgjithshëm për forcat armatosura. Tani, presidenti me kryeministrin nuk shkojnë dhe aq mirë. Ke frikë se këtu mund ndodhë diçka me ju?
Unë nuk ndaj të njëjtin mendim që nuk shkoj mirë. Unë mendoj që ata po shkojnë... Ushtria e di që shkojnë mirë ata po shkojnë... Ne gazetarët nuk e dim kështu. Sa kemi parë deri tani po shkojnë shumë mirë. Po të shikoni që qoftë dekretimin tim apo dekretimin e qeverisë të ministrave, unë nuk kam parë dhe unë mendoj që të dy janë institucional dhe shpresoj që marrëdhëniet e tyre nuk do të ndikojnë në forcat armatosore. Prit, flasim mbas një viti bashkë me pa. Ludhem, foto tjetër, regjia? Këtu ka qenë momenti i marrjes së flamurit, shumë emocional, shumë i emocionuar. E kishe menduar që këtë moment në krah do kishe një femër ministre? S'kisha menduar asgjë, nuk kisha menduar asgjë me fjalë kështu. Është shumë emocionues. Ka dhe një gjë, se këtu jeni, mos gaboj, këtu jeni te akademia? Tek akademia. Po, ku është ministria, me fjalë? Ju, gjithë karrierën tuaj arsimore akademike, keni në atë godin, në atë ambient. Aty jeni kthyer tani dhe aty jeni shef shtabi. Do të thonë, ka një domethënë. Ka një feeling aty. Është ai feeling, ai touch, me fjalë e këtyre dy godinave, shkollë bashkëkohore, shkollë vetë shumë afër njëra tjetrës, që kaluam 8 vjet. Por edhe jemi rikthyer her pas here në këto ambiente, pasi ne kemi pasur edhe mundësinë të kualifikohemi në Akademinë e Mbrojtjes apo në Shkollën e Bashkuar mbasi ndodhen to ose kurse të ndryshme. Pra nuk ka qenë e largët ky ambient për mua, por kthimi në këtë pozicion në këto momente me fjalë është një ndjesi tepër e veçantë. Foto tjetër është generali pararësi juaj, a këtu janë general... Po, këtu është ceremonia që ne nisëm kontingentin e radhës në detin e Gje, dhe ishin ato dy vajzat që ju përmenda... Dy fjalë për kolegun tuaj dhe pararësin tuaj, zotin Bazo, e kam pasur dhe në emision disa herë. General Bazo është një nga shefat e shtabit, ka emrin e tij në historinë e shefave të shtabit, tepër i vlerësuar nga armata e ushtarakëve, oficerëve në oficerëve. Ai ka detyrë ushtarake? Jo, ai është general major në rezervë. Në rezervë. Shu është rregulli. Po. Ai ka qenë i pranishëm në ceremoninë e marrjes, po ishte i pranishëm dhe është një nga ushtarakët më të vlerësuar, qytetar, erudit dhe i uroj gjithçka të mirë. Po. Foto tjetër, lutem. Po ju, sipas rregullit, kur mbaroni, nëse mund të meni dhe një mandat tjetër, si është shefi shtabit? Çfarë stacioni tjetër ka? Natyrisht në forcat armatosore, në qoftë se përfundon detyrën e shefit shtabit, është kulmi i piramidës dhe nuk ka pozicion tjetër të dytë, me fjalë you are done. Ndërsa angazhimet të tjera në jetën shoqërore, akademike, ju e dini që kam fjalën që çfarë bëjnë shefat e tjerë të shtabit, se kam parasysh zotin Bazo, Gjungshi... Po, ju dini që general Gjungshi është deputet në këto momente që flasim? Jo, e kam fjalën jo ata që futen politik, po edhe tjerë, se ka dhe general tjerë, ka dhe general që vazhdojnë jetën e tyre në botën akademike, kemi general që sot janë ambasador, ishte shefa shtabit që janë ambasador, pra kanë hapësira të tjera që mund të japin kontributin për shoqërinë, për atë dhe... Mund të më shpjegoni këtë foto? Kjo është foto... Shumë i lumtur aty. Kjo është foto, isha i lumtur për 2 momente. Para ka marrë diplomën me rezultate të shkëlqyera në kursin e inteligjencës në Amerikë, dhe e dyta ishte mbas gati 11 muaj e ca që isha larg familjes. Ka qenë 98 tetor, 98 dhe isha me mall që të kthesha në Shqipëri. Prandaj dhe shumë i lumtur. Pra, edhe për diplomimin, por edhe që po ktheheshim të takonin familjen edhe djalin. Foto tjetër? Kjo është familja? Kjo është familja, djali siç e thash që është... Sa vjeç janë fëmijët? Djali 22, goca 17, goca është maturante në gjimnazin Ismail Qemali, bashkëshortja siç e thash është në Kolonele, dhe djali që është në Bruxelles, përfundoi masterin dhe po vazhdon master për biznes dhe tash master marrëdhënie ndërkombëtare. Shumë mirë. Ka në i, do të ja këtu të thash në momentin e flamurit, edhe goca si e ka kapur flamurin dhe do ta
do ta tërheqi nga vetja. Ajo që thash, kur jemi largë, dashuria dhe patriotizmi... Tu jeni në Amerikë? Në Amerikë. Keni qenë me emision në... Këtu kam qenë kolegjin e komandës dhe shtabit. Ky është misioni ku kemi qenë... Kjo është ajo uniforma? Në Gjergji. Jo, uniforma është tjetër, uniforma kemi qenë në Zallerë, Amerikani është... Tu jeni në Gjergji? Këtu jemi në Gjergji. 6 muaj në Gjergji që ka qenë mision shumë i vështirë. Shumë i vështirë. Shumë i vështirë. Po, foto tjetër? Edhe kjo është prapë diplomim, por është në qendër Marshall, në qendrën e studimeve strategjike, George Marshall në Garmisch. Në Garmisch. Po, ka qenë një kurs i shkëlqyer që më ka ngelur në memorie pasi ishte një nivel akademik shumë i lartë. Me lektor nga gjithë bota, me fjalë amerikan, anglez, gjerman, shumë të mirë. Isha ambasador general me lektor të shjuar. Për merak, Keqerem Baxhia të ktheu përshëndetjen dhe ju falenderoj të dyve thot. Po, foto tjetër, këtë e kalojmë sepse e komentuam, shkon Skënderbej. Këtu? Këtu kam qenë kapiteni parë, edhe këtu kam qenë në Amerikë, këtu duke kryer kolegjin e shtabeve të bashkuara në Norfolk, Virginia, një nga kolegjet më prestigjioze. General, fillojnë tani se është një qikë kështu alla shqiptare, kjo që nga hallet dhe problemet, pas ka shumë hallet dhe probleme ushtria. Nga nën oficer, thonë se ne të gradave të ulta, kapiten s'bëm do të major, e tjera këto ankesat tipike shqiptare, të këpusi i shpirtin. Ta mund të këtë drejtë, ju kërkoj... Shiko, i mirë kuptoj, ka shqetësime që janë, unë prandaj thash që ne do të shikojmë dhe ligjin e karrierës dhe ligjin e pushtet autoriteteve, por një gjë është e sigurt që vlerat, kontributi dhe përkushtimi gjithë secilit nuk do të humbas. Po? Pra këtë unë e sigurat kapitenin apo nën oficerin që generali do të bëj më të mirën e mundshme për të patur një sistem të ndershëm, fair, për procesin e rekrutimit, të gradimeve, të emërimeve, të kualifikimeve në forcat armatose. Emergjenca civile të kalojnë në Ministrinë e Mbrojtjes? Emergjenca civile është në pjesën e programit që mund të kalojnë në Ministrinë e Mbrojtjes, por nuk çuditemi, sepse edhe në këtë verë të zgjatur të thatë, pjesa më vitale që ishte për të përballuar këto emergjenca, ishte Ministri i Mbrojtjes, forcat armatose. Jo, kjo është vendosur, është projekt apo çfarë? Nuk ka ardhur akoma me fjalë një VKM ose ndarja e përgjegjësive, por besoj që është diskutuar dhe në momentin e dur do të na thuhet. Ka qenë përpara disa viteve, 10 vjetë, baza e mbrojtjes civile, ka qenë në Ministrinë e Mbrojtjes, u vendos të kalonte në Ministrinë e Brendshme, tashi si duket kthehet në originalitetet dhe ne jemi të përgatitur, është një diçka që kemi bërë dhe që statusi i ushtarakut për të mbyllur këtë pjesë. Si është sot dhe çfarë mirash, po themi, dhe çfarë problemesh ka? Sepse ushtarakët janë çuan deri Rasmusenit, ato tregova para se ti. Statusi i ushtarakut është miratuar në mos gaboj në vitin 2002 ose edhe më herët. Ka në bazë ka detyrimet, por dhe të drejtat dhe përfitimet e ushtarakëve aktiv në rezervë apo në lirim, që janë ato përfitimet në pagë, përfitimet në trajtim shëndetësor, përfitimet për strehimin, i cili me të në drejtën për shkak të kushteve jo të mira financiare në disa aspekte nuk është zbatuar plotësisht, por ne jemi të vendosur që të gjitha elementet e statusit të ushtarakut të zbatohen, por dhe me mundësin që të rishikohet me synim përmirësimin e tij në të ardhmen. Okej, kemi ardhur në fundin e kësaj pjese, publicitet për të kaluar në pjesën. Faleminderit, kemi ardhur në pjesën e fundit të emisionit. Ju lutem regjia të vazhdojmë të vijojmë me fotografit. General, janë
disa shefa shtabit që nga themelimi i shtetit shqiptar, që nga Ali Shefqet Shkupi e me radhë, ka një që ke pas për model, që kur ke qenë shkollë. Se diskutoni në shkollë, pastaj u bën armiq ata, jo Beqir Balluku, jo Petri Dume. Ne ata ishin pushkatuar kur ke filluar ti dhe unë shkollën Skënderbej, po jehona vazhdonte. Ky ishte trim, ky ishte i fortë, ky ishte kështu. Landi, unë mendoj që secili shef shtabi në çdo kohë që ka shërbyer ka vendin, ka rolin dhe kontributin e tij për zhvillimin, për forcimin e ushtrisë në atë kohë, forcat amatosura, dhe unë mendoj që është historia që do t'i vlerësoj dhe do t'i vej, edhe si që ka vlerësuar. Nëse unë mund të veçoja një nga ato para, të më thënë që është Spiro Mojsiu, që është një general i disa dekadave, që vjen nga një familje patriotike, që ka kontribuar familja, por edhe ai vetë qoftë në luftën në qeverinë e Lushnjës për të ruajtur qeverinë e Lushnjës, qoftë edhe gjatë luftës antifashiste nacionale shqiptare, por dhe gjatë ndërtimit të vendit pas lufte, që ka një kontribut të shtrirë në shumë fusha, pra që ngelet një nga figurat legjendare, le të themi me një arsim perëndimor në Austri, dhe por dhe trashëgimia që djali apo nipi i Alfred Mojsiu ka qenë po ashtu general, pra është një familje patriotike dhe ai mbetet një nga figurat më të realizuara ose më të veçanta. Por, siç e thash, secili nga generalet qoftë para vitit 90 dhe mbas, që një pjesë kanë punuar ose i njoh shumë mirë, ka vlerat, kontributin dhe meritat e tij. Me këtë formim, me këtë arsimim që ke pasur, kur je përballur në ato shkollat dhe specializimit që ke qenë jashtë, si ka qenë arsimimi yt? Ka qenë mirë? Po them, duhet të jem pak modest në këtë pikë, por unë gjithmonë jam ndjer i barabartë, jam ndjer shumë mirë në auditorët, në të gjitha ato fazat e arsimimit, qoftë në Amerikë, qoftë në Turqi. Tani, aty në shkollën Skënderbej, aty marrun gjithmonë. Ke qenë nxënës i mirë i klasë, atje kur ke qenë në Amerikë, ke qenë nxënës i mirë i klasë? Unë po të them që të gjitha kualifikimet apo shkollat e mia në Amerikë janë me A+, me fjalë. Me A+. Me A+, edhe ndihem mirë dhe falenderoj të gjitha ata pedagogë apo kolegë që kanë pasur, qoftë amerikan apo ndërkombëtar, pasi kam mësuar shumë nga ata, por besoj që dhe ata do kenë mësuar diçka nga unë. Bukur kjo. Dikush më shkruan që policia ushtarake ka nevojë për suport, thotë, sepse ka probleme. Është vërtet? Patjetër. Jo policia, por në përgjithësi forca amatosur është në kujdesin tonë, me fjalë që kujdesja qoftë për mbështetjen materiale, qoftë financiare, qoftë doktrinore apo ligjore, të jetë e vazhdueshme. Dhe kërkesat janë gjithmonë në rritje, dhe ne duhet që të përqasemi dhe të jemi gjithmonë në vëmendje të këtyre kërkesave dhe duke i dhënë këshill më të mirë leadershipit politik në nivelet të ndryshme apo dhe qeverisë për të marrë vendimet më të mira për ushtarakët. General, ka disa që thonë që ka ndryshime specialitete, pra një ushtarak i një specialiteti vendoset me detyrë në një specialitet tjetër. Kjo ka ndodhur. E para, specialiteti buron nga shkolla. Nëse ke mbaruar shkollën për tankist, je tankist. Por në qoftë se në forcat amatosura nuk ka me tanke, ti mund të shkosh në një, mbasi bën një kurs të caktuar, mund të marrësh edhe një profesion tjetër që mund të jesh zbulus, xhenier, duke bërë kurset e caktuara, por dhe duke patur dhe eksperiencën e caktuar 2 apo 3 vjet dhe mund të kalosh merr një specialitet tjetër. Pra nuk është në një gjë, jo tek ne, por dhe në ushtrinë amerikane. Mund të marrosh për aviator dhe futesh në shërbimin e huaj që quhen ata Foreign Area Officer, quhet FEO, dhe ndryshon specialitet. Pra nuk është në një risi për ne, po është ka ndaj ushtritë të tjera. Pyetja më e bukur, se këtu ka pyetje domethënë që tregon dhe gjendjen e ushtrisë, po pyetja më e bukur është, general, këto që po thoni, do t'i mbani? Pra ata që më njohin e din që unë e mbaj fjalën. Kuptohet, a do jetë në dorën tënde? Kuptohet, jo gjithçka është në dorën e shefit shtabit, sepse dihet që
vendimare buxheti është nga qeveria, pagat apo këto vendosen nga qeveria, Ministri i Financave duhet t'i japin okejin. Jemi të vendosur bashkë me Ministrin e Mbrojtjes që ne të bëjmë lobingun, jo as më pak, as më shumë, por forcat e amatosura të trajtohen një lloj si strukturat e tjera sigurisë që kanë të njëjtën nivel vështirësie apo rreziku brenda vendit. Po, ju lutem foto tjetër për të komentuar me generalin pjesën e po ushtarak pa armatimin personal. Ka? Çdo ushtarak ka armatimin e tij personal, po, edhe atë kolektiv. Kuptohet, ka rregulla të përcaktuara se si mbahet, si përdoret edhe si ruhet ky armatim. Ka nga ata që e mbajnë gjithkohë me vete, që është policia ushtarake ose elemente të tjerë të sigurisë. Kjo është specifike. Po, por në bazë të rregullores, në bazë tabelës organizimit dhe pajisjes, çdo ushtarak ka armatimin e tij personal individual dhe atë kolektiv. General, larg qoftë, futet Shqipëria në luftë, tani sytë e ty kemi. Bëjmë do të gjëne, përballojmë në një gjëne apo? Atëherë, ne mund të themi që forcat e amatosura janë element të sigurisë, që të garantojnë paqen dhe sigurinë në vend. Pra, ne jemi që të shmangim luftën, që lufta mos të ndodhë. Por nëse lufta do të ndodhë, ne jemi të përgatitur dhe të pajisur për të kryer detyrën tonë, siç e thash, për parandalimin dhe vonimin e konfliktit dhe në kushtet e aktivizimit të artikullit 5 të aleancës, bashkë me aleancën, ne të përballojmë çdo lloj agresioni ndaj vendit tonë. Dhe qoftë ato konvencionale që i thash, apo ato asimetrike që janë kundër ekstremistit terrorizmit. Sepse luftë shteti shqiptar ka bërë vetëm atë luftën e Vlorës që quhet e qeverisë. Shteti shqiptar për gjatë gjithë pavarësisë, rrugtimin të pavarësisë në rrugtimin 105 vjeçar, ne për disa muaj do të festojmë 105 vjetorin e pavarësisë. Kuptohet që vendi ynë ka qenë gjithmonë dhe të ushtrisë, disa ditë më vonë, ka qenë i kërcënuar, ka pasur konflikte qoftë ballkanike, lufta ballkanike, ka qenë lufta e Vlorës ju përmendet, ka qenë lufta antifashiste nacionale shqiptare, që edhe pse ishin në fillim njësitet apo qetat partizane të cilat më vonë u kthyen në ushtrinë nacionale shqiptare dhe më vonë në ushtrinë organizuar, ushtrinë popullore në atë kohë, pra ushtria e vite formacionit është buron nga lufta antifashiste nacionale shqiptare, ka përballuar agresionet e 49-ës, të gushtit 49, por edhe ju kujtohet në 98-ën që kishim edhe një kërcënim në rajonin tonë, në luftën në konfliktin e Kosovës, që ushtria ka qenë gatshme për përballuar konflikte të tilla. Pra, ne përgatitemi për luftë për të garantuar paqen, përgatitemi, stërvitemi edhe pajisemi për të qenë të gatshëm nëse një konflikt do të ndodhë. Tani, e duan të komentojmë këtë foto, këtu jeni me bashorten? Me zonjën këtu jemi në mos gaboj në Amerikë, po, në Amerikë. Ka qenë në viti 2002-2003 në kolegjin e komandës dhe të shtabit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Leavenworth. Po. General, dakord, ju e keni pasion edhe profesionin e ushtarakut edhe në gjithë karrierën tuaj, po shteti shqiptar sa e do oficerin? E kam thënë dhe Mimi Kodhelit, djali nuk e çova për oficerin, thash, se kështu flisje bukur për oficerin, thash. Po, u të kuptoj, djali im ka konkuruar 2 herë për të shkuar në West Point. Erën e parë nuk arritën dokumentat të shkonin në kohë, erën e dytë ishte fitus, me ka qenë shkëlqyer në shkollë, edhe në përgatitë fizike dhe kontributet tjera se shikohet në kompleks. Nuk ishte kuota për rajonin tonë, pra nuk shkoj, po prapë e ka pasion, e ka në zemër, forcat amatose, unë besoj që na ndjek aty ku është dhe e përshëndes, sepse ai është një nga mbështetësit e mi më të fuqishëm. Pra, shteti jonë kujdeset për ushtarakët. Ne shikojmë të kujdes, këtë vit u përmisuan rrogat,
kryeministri në takimin që erdhin me... Sa është dyshemeja dhe tavani rrogave në ushtri? Thjesht për kuriozitet, do të thënë, ku qëndron ushtarët shqiptar? Është i krahasueshëm me disa nga me pagat e le të themi mjekësisë, arsimit, por është pak më poshtë se sa pagat e policëve apo shërbimit informativ dhe ne prandaj duam që të njësohen me këto institucionet e tjera të sigurisë dhe kjo do të jetë lufta jonë për të përmirësuar qoftë trajtimin financiar, qoftë atë trajtimin me ushqime apo me veshmbathje apo kushtet e Tiranës apo është këtë? Po besojmë kryeministri e përmendi ka një përqasje jo vetëm për forcat anëtose, por dhe për buxhetorët e tjerë. Ne shpresojmë që kryeministri e ka parë forcat amatosa në përballimin e emergjencës civile, e di atë kontributin e tyre në misione kudo që janë dhe shpresojmë që do të jetë me ne ai dhe ministri i financave për ta dëgjuar zërin tonë dhe për të na mbështetur. Ka ushtarak që janë pikë të halli që duhet t'i ndihmoni? Ushtarakët vinë nga shtresa, nga klasa përfaqësime të ndryshme. Pra ushtarët profesionistë, nën oficerët, pra në ushtri shikon dhe do të jesh nga të gjitha shtresat. Por një gjë është që trajtimi i ushtarakëve nuk është diskriminues, pra ka trajtim barabartë sipas gradës apo struktura, formacione që ata bëjnë pjesë. Po për arsimimin, se zotrot edhe zotria imi e bëm shkollën, po tani ç'a bëhet me arsimimin e ushtarakëve? Vetëm jashtë? Jo, ne kemi edhe sistemin arsimor brenda vendit. Para disa ditësh filloi procesi akademik në forcat armatosura. Akademia e Mbrojtjes jep ose krijon mundësinë për kurse në të gjitha nivelet, për kurse bazë të oficerit, kurse të oficerit shtabit, kurse të komandës të shtabit, kurse të larta të oficerit, deri në kurse të larta të sigurisë, edhe me pjesëmarrjen edhe të përfaqësuesve nga të tjera. Si është niveli? Sot që flasim në kursin e lartë të sigurisë, kemi 10 ushtarak me grada të ndryshme nga Britania e Madhe, nga Gjermania, nga Anglia, Italia, Turqia, e thash Anglin, nga të gjitha vendet e rajonit. Pra, akademia ka potencialin, ka dhe trupën pedagogjike dhe kushtet, dhe ne presim së shpejti dhe të akreditohet nga Ministria e Arsimit, sipas gjitha parametrave, duke dhënë dhe programe master për nivelet e larta, për kurse komandës dhe kursin e lartë të oficerit. Por kemi për trupën e nënoficerëve, kemi kurse të nënoficerit, kemi kurse të stërvitjes bazë dhe të stërvitjes avancuar. Kush jep mësim? Oficerat dhe nënoficerat dhe civilët që kanë një trup pedagogjike të trajnuar dhe në bazë të VKM-s së fundit të muajit prill, Akademia e Mbrojtjes është ekuivalentuar me universitetet dhe akademitë brenda vendit. Pra profesorët dhe pedagogët e akademisë trajtohen një lloj si në akademitë si motra në vend. Procesi i rekrutimit është i vijueshëm, si ndahet në kohë? Është i ndarë me faza. Kjo është bazë të nevojave, kryesisht janë në fillim të vitit, por edhe në muajin shtator, ndonjëherë mund të bëhet edhe në 3 faza. Ka një sistem marketingu për të njohur me epërsit që të shërbesh në forcat armatosura, por dhe duke vendosur kritere të sakta, transparente për ata që do të aplikojnë për të bërë pjesë e forcat armatosura. Natyrisht, ai që do të jetë të rekrutohet si ushtar profesionist, duhet këtë mbaruar shkollën e mesme, duhet këtë kondicionin fizik dhe kriteret fizike të përcaktuara, shëndetësore, për të jetë shtetas shqiptar, mos ketë background të pastër nga e kaluar me fjalë, mos ketë probleme me organet e rendit. Pra janë disa kritere të veçanta, pastaj kalon në testime fizike, intelektuale, testime të tjera, kontrole shëndetësore, intervistën, për të vendosur pastaj për të bërë pjesë e forcat armatosura. Por, kjo është te momenti i përzgjedhjes. Mbasandaj, shkojnë në Bonavi në Vlorë për të bërë stërvitjen individuale bazë, e cila është ajo periudha
që e kthen nga një qytetar në ushtar dhe një periudhë sprove për të parë se kush mund të rezistojë disiplinës dhe kërkesave të forcat amtosore. Një çështje e ushtrisë ka qenë dhe ato pronat që ka ushtria. Çfarë situate jemi sot? Janë diskutuar disa herë, janë dhënë, janë privatizuar, janë... Kuptohet, ushtria para vitit 90 ishte me qindra mira, me 22 divizione, me formacione të shtrira në të gjithë vendin, qoftë ato aktive, rezerviste, vullnetare. Ushtria sot me është një ushtri me vogël në numër, e përqendruar në gazerma. Sa është ky numër? 8.000, mos gaboj? Po, numri nuk është shumë... Se sekret, se ne atërë në thoshë sekret. Nuk është sekret, po është rreth 8.000-8.500, me fjalë numri. Kuptohet që duke ullur numri, një pjesë e pronave dolën të lira. Në bazë të legjislacionit në fuqi, Ministria e Ekonomisë është pronare për pronat. Pra, pronat që gjykohen që nuk janë me të nevojshme për forcat e matosura, me një dokumentacion të rregullt i kalojnë Ministrisë së Ekonomisë, e cilat në bazë të legjislacionit duhet të trajtojnë më tej për t'u dhënë pronarëve, për t'i shitur për institucionet të tjera. Ne kemi një proces që kemi identifikuar, evidentuar të gjitha pronat e forcat matosura me dokumentacion të rregullt, i kemi kaluar te Ministria e Ekonomisë dhe shpresojmë së shpejti të jepet zgjidhje, pasi kjo do të na çlirojë nga detyrimet dytësore për forcat matosura, të cilat janë prona konkretisht? Të përhapura në të gjithë Shqipërinë. Në të gjithë Shqipërinë. Në të gjitha skajet e Shqipërisë. Nuk ka, duhet që... Në pikat e hapjes që kanë qenë, ishë batalion mitralier. Është më komode, general, që Ministri e Mbrojtjes është aty ku është tani? Kazermat e Italisë. Unë mendoj që në fillim ka pasur një hezitim kur ka ardhur aty, për arsye se ishim mësuar të ishte te bulevardi Dëshmorët e Kombit. Mendoj që kjo është vendosje... Në sigur këthy në shkollë? Duket ashtu, por unë mendoj që hapësirat janë më të mëdha, ku mendon tek ish Ministria e Mbrojtjes hapësirat për parkim apo hapësirat e tjera janë zvogëluar. Unë mendoj që zgjedhja që Ministria e Mbrojtjes të jetë në vend dislokimin tanishëm është një zgjedhje e mirë. Dhe pse? Ka një specifik ka hapësirë më të madhe, është po bën investime, po sistemohet garnizoni Skënderbej, do të bëhet një garnizon model. Ajo është vërtet ka trajtën e një kompleksi, po, është shumë bukur. Një korpus si ushtarak. Është shumë bukur, është shumë bukur. Atje, dakord, ishte në bulevard. Po ishte shumë ngushtë dhe për hapësira dytësore ka qenë shumë problematike. General, ne kemi ardhur në fund të emisionit. Keni mesazh për gjithë trupën ushtarake? Kam një mesazh shumë të thjeshtë. Dua njëherë të falenderoj për gjithë ata që më kanë shkruar, më kanë dërguar mesazhe. Sa mesazhe kanë ardhur këtu? Edhe për ata që kanë shprehur shqetësime, edhe për ata që kanë shprehur dyshime, edhe ata që janë që mendojnë, që nuk mendojnë një lloj si unë. Ju siguroj se do të vetë të gjithë fuqinë e mendjes, të shpirtit dhe zemrës për të dëgjuar shqetësimet e tyre, për të punuar fort me të gjithë zotësinë, për të ndihmuar, për të dhënë këshillën më të mirë ushtarake për leadershipin civil në të gjitha nivelet, për të ndihmuar forcën matosur për të arritur një nivel akoma më të lartë. Të falenderoj shumë që për 2 orë ndam një bisedë me të këndshme, të uroj suksese në punën tuaj, fisnike dhe kaq të lartë të shefit të shtabit përgjithshëm, po unë jam i bindur që do shkëlqesh siç ke shkëlqyer në çdo punë dhe kur ke qenë dhe nxënës dhe student. Faleminderit. Ju e vlerësoj shumë dhe urime dhe ju për emisionin. Të nderuar teleshikues, ky ishte emisioni për sot. Nesër në orën 13:00 ritransmetim nga unë Roland Qafoku, natë mirë.